Tani do të lidhemi direkt me një emision tjetër ku po flitet për gjëra serioze. Mirela Milori ka në studion e saj deputetin Sajmir Korreshi. I ndjekim. Ju përshëndes nga studio e lajmeve këtu në Klan News. Me mua në studio është deputeti Sajmir Korreshi. Mirë se erdhët, kënaqësi që kemi në studio. Faleminderit juve për ftesën. Jeni një deputet në fakt atipik. Ju flisni me një gjuhë që duket sikur nuk i përket parlamentit. Pse jeni bërë deputet? Jam bërë deputet për të shërbyer njerëzve të cilët më votuan dhe për të cilët përfaqësoj. Dakor. Mirela, fal për vonesën. Atëherë, siç po, kush është ky? Kush është ky kopjatë? Vëllai, kush je tjerë? Kush je tjerë? Kopjatë. Se ty s'ke. Ja, një sekond, se duhet ta zgjidhim. Trego mua kush je, pse na si e kopjatë këtu? Jo, ju lutem se nuk po kuptojm kush është kush tani. Kush është ku? Un jam Sajmiri. Deputeti tani, që flet me këllçën në parlament. Deputeti dhe Sajmiri vërtet jam unë. Ja. Nuk e di ky zotria. Jo, por... kjo është e vështirë për të zgjidhur sepse ju do si të ngjani dhe ngjani shumë. Ti më ke ftuar në emision në dashur Mirela Kumbarus, jam nuk, për të losur me mua. Me këtë zotëri nuk ngjaj fare, se mos keni pasqyrë drasat e shtëpisë, ne jemi sinata me ditën. Do andi si më imiton ky mua, këtë e ka futur Edi Rama, më prishi mashin mua. Ti më ngjani dhe është shumë e vështirë që t'ju dalloj se kush është. Unë erdha pak me vonesë, erdha me ambulancën e Luçës, po si pranoj këto? Ju lutem se ambulanca e Luçës është prishur, kështu që këtu gjenjen ky, se nuk prandaj erdha me vonesë. Kështu që nuk jetë ti. Se i bëm gol në mes lushnjës. Tani, një sekond, duhet adresoni... Jo, po më bëni mu të zjen fakte. Unë them me fakte, Mirela. Po më faktet, pra hajtë që të asfidu. Do më detyroni. Qa bënë? Ua, qa bënë, o zotë? Ja. Ja miu. Ja ku është miu. Miu, që po të doli zdi ka të vesh e të vishë. Jo. Ka folur për mi, zoti sa i mirë, që ti ka miu. Êshtë vërtet që unë kam folë për mi, unë zdalë me mine, unë nuk kam të thënë që dalë me mine për gjepa në për palona. Unë themë që të shpitali Lushës dalë miu të vesh e të vishë, mos dish nga të vesh. Po, fi, ja. Po, se që është... Më ka parë mirë, më ka studuar këtë qa bëndë, më ka studuar shumë mirë. Këtë dalojmë do të këtu se kush është i vërtetë. Jo, më, ja, ta pisë o trinë, sa është këllja preshi, di gjedi? Unë preshin edhe ditë që kanë që parlament, ma kanë dhënë fermerët edhe nuk e kanë paguar dhe nuk e di sa është këllja preshi. Se ke paguar, i merë një gjera qyllë, ju më ashtu. Po, të një kahalli e kemi, qatë për. Po, pjetje provokative. Profesionim që i rrisë, ma lejon që të bëjt disa pyte dhe ti të ngecësh. Po, po, ku ngecë unë? Ku ngecë? Unë s'kam ngecë u kur më armi unë mes kemve. Unë s'kam ngecë u kur më kanë dalë gangsterë, më kanë thërë mua. Stop. Ma vje shumë keq, Sajmir i vërtet është ky zotri, mund të vini në studion. Kjo është papranueshme, është papranueshme, unë nuk vim më në këtë tillë, në të tillë panele, kjo është papranueshme, po Sajmir vërtet jam unë. Ju lutem, gëzuar vit të ri. Bravo. Tash më që bravo, edhe këto kastravecët i do t'i fal se ishin ja, janë të mirë, janë lushnjë. E diskutojmë këtë pas. Çfarë do bësh për vitin? Çfarë do gatoni ju? I kemi mbyllur gatimet, tani mos më pyet mua, po, nuk mbaj mend. Çfarë do themi, po them. Po tani ti e nisë me kastraveca, me prerë. Ju jeni legjena, me këtë kastravec ti merret dhe këtë presh merret dhe të bësh për shesh me punë deti për vitri vllaj. Hajt miru pas në bashkë. Ja. Do përballem me miun që të vihet vesha dishë me preshin do përballem. Sa ka për të thënë? Si vërtet si kopja njësoj, absolutisht njësoj në humor. Sepse kam një intervistë me deputet Sajmirin, gjithçka është në rregull, po. Jo, kjo është ata e madhe. Ju që përdojnë e këtu se unë nga medicion informativ në atës ndrimit vite? Kus jeni ju? Juve kus jeni? Dhe me zonjë, unë jam Mirela Milori, ka Milori Live, kam programin tim. Më vjen shumë keq, po unë jam Mirela Milori. Na dolen kokërdhok të syve, s'po besojm syve. Nuk është era e parë, nuk e di, kjo zonja nuk e di se çfarë problemi ka. Mund të largohesh të shkosh ai zotria të dy që jeni kopje të rrini aty bashkë. Lutem kopja jeni ju. Shkote sa i mirë, ç'pun ke këtu? Jo, jo, sa i mirë, intervistën do ta zhvillojmë bashkë. Ti je Mirela vërtet? Kjo zonjusha kopjace do largohet dhe ne do vazhdojmë se kemi një intervistë shumë të rëndësishme për natën e ndryshimit viteve në edicion. Ti me kopje ikim, nuk merrem më me këta njerëz. Erdhi dhe dita jon të ikim në origjinal. Ti me kopje largoni nga ky vend, kopjace. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, e ke vënë re zoti deputet sa janë shtuar kopjet? Më në fund unë dhe ti dy originalet
E vërtet. Mbritëm sot në studio për këtë intervistë. Kemi zëri vërtet. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në edicionin informativ të lajmeve. Do të jeni me lajmet kryesore të ngjarjes së natës së ndryshimit viteve pa humbur kohë. Ndikim kronikën dhe më pas vim sërish në studio me zotin deputet Sajmirin.